detaj që ra në sy, ja çfarë mbante në shpinë kjo grua shqiptare në vitin 1927. Kjo fotografi është realizuar në Shkodër në vitin 1927 nga Walter Beck. Ai ka shkruar për këtë fotografi ku shihet një grua shqiptare e cila mban një ark të madhe mbi shpinë e cila ka dy fishin e peshës së saj. Kurse në anën tjetër shihen disa burra shqiptar që kqyrin si të habitur se si gruaja mundet ta mbajë arkën në shpinën e saj.